Mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se erdhët në Euronews Albania. Është e shtunë, e ora 20, është e shtuna e reviews, ashtu siç do të jetë edhe mbrëmja e ditës së nesërme, ku ne si zakonisht shohim me më shumë detaje në mënyrë më të plotë një nga ngjarjet më të rëndësishme të kësaj jave që po mbyllet. Dhe sigurisht që mbrëmjen e sotme ja kemi dedikuar asaj ngjarje që ka tronditur opinionin publik për të disatën herë me radhë, ngjarje të natyrave që kanë të bëjnë me krimin në familje, por kjo e kësa jave është një ngjarje në kufit e hororit që tronditi të gjithë opinionin publik, për të gjithë ata që besoi e kanë parë, sepse ka qenë një ngjarje që i ka pushtuar mediat, bëhet fjalë për pullumetën i cili u gjeti groposur në kasollën e baktive në fshatin Shënavlash të Durrësit. Viktima ishte shpallur në kërkim apo i zhdukur prej 13 shkurtit, ndërkohë që nga hetimet e zhvilluara menjëherë pasi rasti u zbulua, është konfirmuar se ai është vrarë në datën 10 shkurt nga djali i tij Mat Hysen Meta dhe në fshehjen e Kufomës, së babait në këtë rast kanë bashkëpunuar edhe djali i vogël Amarildo 21 vjeç edhe vajza e tij Hygerta 19 vjeç. Fillimisht kur rasti u bë publik pas një zbardhje në kohë rekord nga policia e Durrësit, u kuptua se ishte vajza ajo që kishte kryer aktin apo kishte bërë vrasjen ndaj babait. Të paktën kështu ishin deklarimet e saj në polici, më pas punës hetimore që policia ka bërë edhe pas deklarimeve që kanë pasur edhe fëmijët e të ndjerit Pullumeta, të dy djemt e tjerë, është kuptuar se në fakt nuk ka qenë vajza, por ka qenë djali i madh. Deri tani, sigurisht që hetimet vazhdojnë edhe institucionet po merren për zbardhjen e plot të gjitha rrethanave të kësaj ngjarje. Kemi të bëjmë me një ngjarje tronditëse që realisht të lë shumë pikpyetje pas. Përse fëmijët vrasin babain? Duket si një ngjarje e zakonshme në realitetin shqiptar ku krimi në familje është pjesë e përditshmërisë tani më për fat keq, por kjo është ndryshe nga ngjarjet e tjera që kemi parë. Këtë herë ne shohim fëmijë që vrasin babain, si pas tyre ai ka qenë i dhunshëm, autoritar. Vajzat pak në versionin e parë që ka dhënë në polici ka treguar se ka dashur babai që ta fejoj me zor me një emigrant, ndërkohë që një tjetër version me të tjera detaje ka dhënë djali që më pas ka marrë përsi për autorsinë e krimit. Dhe sigurisht që sytë e opinionit publik janë aty për të kuptuar jo vetëm në çfarë rrethanash ka jetuar kjo familje që përfundoi në këtë situatë, por çfarë problematikash dhe çfarë fenomene shoqërojnë për ditë shoqërinë shqiptare. Menjëherë pas siglës do të jem në pjesën e parë me dy lidhje direkte edhe me policinë e Durrësit për t'u dhënë atyre mundësinë që të na saktësojnë të gjitha detajet e zbardhjes në një kohë rekord të një ngjarje të tillë, por do të kemi mundësinë të komunikojmë edhe me bashkëshorten e të ndjerit, me bashkëshorten e Pullumetës, me Blerina Metën, me të cilën do të kemi mundësi të bëjmë një intervistë në kohë reale, drejt për drejt, sigla. Jam në studio, çdo gjë është gati, të ftuarit kanë ardhur. Dua t'i prezantoj më një herë sepse bashkë me ta do të kemi mundësinë të ndjekim fillimisht dy intervistat e para. Do të prezantoj Ervin Karamuçën, profesori kriminalistikës. Mirëmbrëma, mirëseerdhe dhe kolegun Ferdinand Dervishi nga Report TV. Mirëmbrëma, Ferdi, mirëseerdhe. Shumë kënaqësi që kam dhe avokaten Margarita Kola me ne. Mirëmbrëma Margarita, mirëseerdhe. Edhe po kështu kënaqësi që do të diskutojmë sot me mjekun psikiatër Neli Demi. Mirëmbrëma Neli, mirëseerdhe. Ndërkohë regjia më lajmëron që kemi gati nga drejtoria e policisë së Durrësit, nga seksioni hetimeve për krimet e rënda, zotin Alfred Lila. Mirëmbrëma zoti Lila, mirë se erdhët. Më dëgjoni? Mirëmbrëma. Shumë kënaqësi që jeni me ne. Dhe nga krahu tjetër kam kolegen time Matilda Brau, e cila ndodhet me Blerina Metën, që është bashkëshortja e viktimës Pullumb Meta. Matilda, dëgjohem aty? Mirëmbrëma Jonida. Faleminderit që çdo gjë është gati. Besoj sigurisht do të jemi të kujdesshëm për bisedën që do të kemi fillimisht me zonjën Blerina, duke marrë parasysh edhe faktin që gjendja e saj psikologjike sigurisht që është e rënduar në një situatë, bashkëshorti i vrarë, të dy fëmijët ndërkohë janë të arrestuar edhe kanë marrë përsi për le të themi vrasjen e babait të tyre. Do ta kaloj lidhjen një herë në Durrës edhe një herë tek Matilda me zonjën Blerina. Nëse zoti Lila më dëgjon,
Kam dakordsin të bisedoj njërë me zonjën Meta dhe më pas të kthehem me njërë tek ju. Për detajet. Matilda, besoj Blerina është e mikrofonuar, duat i them mirëmbrëma. Përshëndetje, Jonida. Përshëndetje. Sigurisht nuk duam të tregojmë vendodhjen e zonjës, por kemi shumë pyetje për të bërë brenda mundësive që ajo mund të na përgjigjet. Zonja Meta, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Besoj që... Jonida. Po, Matilda, ke për të më bërë ndonjë sqarim? Duhet ta mirë kuptojmë zonjën, sepse është në gjendje të rënduar psikologjike dhe emocionale, në rast të një pauze të vogël që mund të ketë. E kuptoj, pa tjetër, krejtësisht e kuptueshme dhe pranueshme dhe ne do më mundohemi të jemi të kujdesshëm. Zonja Meta, unë dua fillimisht ju pyes... Po. Në optikën tuaj dhe në këndvështrimin tuaj, në ndjesit tuaja, çfarë ka ndodhur në familjen tuaj? Së pari duhet ju them një herë që jam shumë e rënduar nga gjendja emocionale dhe psikologjike. E kuptoj. Dërsa sa i përket pyetjes suaj, mund të them se ka ndodhur një gjë. Shumë e të mërshme. Është diçka që ka ardhur si pasojë një dhune të vazhdueshme, qoftë fizike, qoftë psikologjike. Ishte një njeri shumë agresiv. Ja, kuptoj. Kërcënime për jetën, si mua, ashtu dhe fëmijëve të mi. Keni qenë ju në DNA të këtij plani që fëmijët të paktën sipas atyre që kanë deklaruar në polici kanë pasur për të vrarë babain? Jo, unë vetëm dija këtë që kërcënimet dhe dhunat e familja ime kanë qene pranishme vazhdimisht, si për mua, ashtu dhe për 4 fëmijet e mi. Ndërkohë, si pas policis, Zoti Meta është vrarë në datën 10 shkurt. Si ka qenë ajo ditë për ju? Ku keni qenë ju në datën 10 shkurt? Dhe si ka ndodhur që fëmijet ta kenë vrarë, ndërkohë që ju keni qenë në një shtëpi ku jetonit të gjithë bashkë. Sa i përket këti vendimi, unë do të them atë që ka di, por me shumë detaje, unë më ndoj se vazhdojnë hetimet. Sigurisht, ne duam të dim atë që ka di. Sa i përket pyetje se ku kam qenë unë, unë kam qenë në shtëpi, sepse punoj me bujqësi dhe blegtori, eksaktësisht, ditën e shtunë një marë kryesisht me mbjellin e arës, sidomos nga dreka edhe tutje, që janë shtë marë parasysh kjo ko, janë marë me mbjellin e jongës. E kuptoj. Dhe keni shkuar në shtëpin bas dreke, besoj. Jo, nga dreka kam dalun të kështëpia. Kur jeni këthyër në shtëpi, si keni parë fëmijët? Çfarë keni arritur të kuptoni prej tyre? Nuk më kanë thënë gjë fëmijët. Nuk më kanë treguar. Por ndërkohë jeni shqetësuar për mos prezencën. Krejtësisht e kuptueshme, asnjë problem për ndërprerje të rieqet për këtë pjesë. Blerina. Jam vërtet në gjendje shumë të rënduar. Fëmijët, ha. Krejtësisht e kuptueshme. Jeni shqetësuar për mungesën e bashkëshortit atë ditë? Unë atë ditë nuk është se isha e shqetësuar pasi im shoq, kishte punë në roje dhe punante vazhdimisht, kryesisht natën, dhe herë vinte në orarin e darkës, herë dhe nuk vinte në atë orar. Bën televizion vazhdimisht, dhe më thënë, nuk është se kishte në një orar specifik, mund të mos vinte një darkë, edhe darkën tjetër, ja mund vinte tjetërën, ose vinte në darkë, mund të mos vinte në mëngjeseve. Kur fillua të shqetësoheshit për mungesën e ti? Ose vinte mëngjeseve, vinte në vazite, janë 12, kur ishe dreka. E kuptoj. Kur fillua të shqetësoheshit për mungesën e ti? Normal. Ditën e tretë në mos gaboj. Ditën e tretë, pas 3 ditësh, në datën 13 shkurt. Jonida. Po, e kuptoj, Matilda.
Jonida, zonja nuk ndjet mirë në këto momente, gjithsesi neve na tregoi jashtë pranisë së kamerave disa detaje, të cilat do t'i tregoj edhe në praninë e kamerës, por t'i japim pak kohë sa të qetësohet. Patjetër. Patjetër. Mund ta kaloj tek zoti Lila dhe më pas më lajmëro kur zonja me ta tjetë pak më e qetë nëse gjithmonë ajo mundet të flasi. Zoti Lila, ju keni bërë një zbardhje, le të themi, të dinamikës së ngjarjes në një kohë rekord, absolutisht për të përgëzuar puna e sektorit të hetimeve për krimet e rënda në policinë e Durrësit dhe sigurisht dini detaje për këtë ngjarje. Çfarë ju bëri ta kuptonit që këtu nuk kishim të bënim me një person të humbur, po kishim të bënim me një krim në familje? Atëherë, me një mbas kallëzimit të bërë nga Hyseni, për humbin e babai ti, kallëzimi i cili është bërë në datë 13, 2-3 ditë mbas vrasjes që është bërë dhe në datë 10 që ka humbur kontaktet si pas familjarve, jemi angazhuar totalisht për të zbardhur ngjarjen. Janë kryer veprime hetimore, duke bashkëpunuar me prokurorinë, e cilë o vundi e një për rastin. U administruan pamjet e kamerave të gjithë zonës në afërsitë banesës, kamerat e rrugës për nga sektori Nia, u angazhua policia me kontrollet gjithë territorit, duke ngritur dhe dron për kontrollin e vendit për qark, vendit të ngjarjes dhe sillën në zonën ku dyshohet që mund të ketë lëvizur. Dhe u gjet makina në sektorin Nia, poshtë në zonën e pishave, në rrugë braktisur, e mbyllur, e pa dëmtuar. Lëvizja e makinës referuar kamerave, na krijoi dyshimin që nuk kishin të bënin me zhdukje të personit, por me diçka tjetër që fshihej pas saj. E kuptoj. Duke analizuar dhe provat tjera, ligjora të siguruara, si tabulatë telefonike të personave familjar, menduam që kishin të bënin me një vrasje dhe nga puna këmbgulëse që bëm në drejtim të këtyre personave, u arrit që të provoj fajësia e tyre. E kuptoj. Në fillim i keni marrë në pyetje, besoj. Fajësin familjarët. Po, e keni marrë në pyetje familjarët, po. Dhe vajza fillimisht ka pranuar autorsinë e ngjarjes, duke treguar dhe hollësi dhe rrethana të kryerjes së këtij krimi, e cila çoi edhe tek ufoma që ishte tek kasolli afër banesë. Nga gërmimi i dheu te kasollja, doli fakti që kufama ndodhej e varrosur aty, e vrarë me plumb armë zjarri. Kjo pastaj na krijoi edhe dëshimi që u vijua më tej me veprime hetimore, duke bërë zbardhjen e plotë kësaj ngjarje. E kuptoj. Çfarë ju bëri të mendoni që nuk ishte i vërtet apo nuk do të mjaftoheshit vetëm me versionin që dha vajza 19 vjeçare që krimin e kishte kryer ajo? Si përfunduam deri tek marrja përsipër e autorisë së krimit nga vllai i saj Hyseni, i cili me sa kuptoj është i pari që ka bërë njoftimin në polici për zhdukjet e babait? Po, në banesë u gjet një provë tjetër, shumë e rëndësishme, e cila hidhte poshtë alibin e vajzës që ngjarja kishte ndodhur tek kasollja. Dhe nga këmbgulja jonë, domethënë duke punuar me dyshuarit, u arrit që të provoj fakti që ngjarja kishte ndodhur brenda në banesë, në dhomë në kuzhinën e banesës, dhe vrasin e kishte bërë realizuar Hyseni me një armë që të paleje që mbante babai i tij. E kuptoj. Ndjeri plot. Çfarë ishte kjo provë që ju bëri të kuptoni që versioni i vajzës nuk ishte i vërtet? Ishte një prellë që u gjetë tek banesa. Një prellë që vërtetonte që vrasja nuk ishte kryer në kasollën e baktive, siç vajza dha në version, por në banesë. Po, tepër tek banesa. Më pas, banes, të dy motër e vlla, të cilët kanë dhënë versione të ndryshme për ngjarjen, kanë dakordsuar me versionin e fundit të vllajt?
Po, po, edhe vllaja pranoi faktin që vrasin kishte bërë vet me këtë armë pistolet që babai i tij ka pas pajtë pa leje. Sipas deklaratave që më vonë tregoi edhe rrethana të kryerjes së krimit. Rrethana të kryerjes së krimit. Vendi ku kishin çuar makinën, vendi ku kishin fshehur pistoletën, të cilët gjithë sugestruan dhe morën cilësinë e provës materiale. Ta kuptoj. Kishin bashkëpunuar vetëm të dy? Momenti i vrasjes ai ka qenë që kanë qenë bashkë të dy. Kanë qenë bashkë të dy. S'ka pas të tjerë familje. Është i vërtet çfarë kemi lexuar në media? Unë kam shumë nevojë për detajet tuaja që të mos kemi mundësi të abuzojmë më pas mbi faktet apo rrethanat. Versioni zyrtar është gjithmonë ai që na duhet në këto raste dhe gjej rastin edhe t'ju falenderoj edhe një herë për prezencën edhe për detajet. Nga çfarë kemi, domethënë nga çfarë kanë deklaruar edhe vajza, edhe djali, pak a shumë ora dhe cili ka qenë shkaku, motivi, në ç'rrethana ata kanë vendosur ta kryejnë këtë krim? Ora ka qenë rreth orës 15. Ku është kryer krimi? Edhe fakt ka qenë ajo fyerjet, problemet që kishin në familje me babajnë e tyre, bullizoshin shpesh nga babaj, i vinte në presion, nuk i lejonte të kryenin, si më thonë, jetën e vetë. Do në të fejonte vajzën me zorë, si mas vajzës. Kjo është versioni i tyre, e kuptoj. Pa dëshirën e saj, në kohë që ishte në shkollë dhe studente në Universitetin e Tiranës. E kuptoj. Ka pasur një konflikt, mendoni, të paktën nga çfarë kanë deklaruar, një konflikt final të asaj dite të datës 10 shkurt kur ka ndodhur ngjarja? Përveç këtij sfondi i dhunë që ata kanë referuar që kanë pasur në familje nga babai? Babai konfliktoi me djalin për arsye se ishte pa punë. Djali kishte një dy javë që ishte ardhur nga jashtë dhe nuk punonte. Kjo ishte problemi që ka filluar konflikti atë ditë. Ky ka qenë konflikti i asaj dite. Do të thonë djali është konfliktuar me babain dhe vrasja ka ndodhur në gjatë nxehtësisë sipër? Po, po. Apo ka qenë e planifikuar më parë? Gjenje stresi kanë pasur prej kohësh, domthonë prej disa kohësh që edhe kishin menduar që do vrisin sipas deklarimeve të tyre. Kjo është finalja. Në fjalë që ishte pa punë, kjo është konflikti. Sipas, po, sipas deklarimeve që po thotë zoti Lira, kanë pasur një konflikt të asaj dite për shkak të papunësisë së djalit. Kanë dalë disa detaje në media, duan të gjej rastin, domethënë që të kemi mundësi të saktësojmë. Është e vërtetë që i ndjeri viktima është gjetur i zhveshur në kur është konstatuar trupi viktimas? Me kanë atjere. Edhe i lidhur, i rregulluar dhe më dhënë kuptimin e varrimit si bëhet. I mbuluar me qaqaf dhe me një plasmas, këtën. Edhe motër e vlam kanë deklaruar që e kanë realizuar vetë të gjithë fshirjen apo fshekjen e të gjitha detajeve të krimit. Kanë pastruar gjurmët e tjerë e tjerë, apo jo? Po, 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 gjitha, po. Ka qenë i zhveshur ndërkohë. Kështu kanë deklaruar. Ka, domethënë ka qenë i zhveshur kur është, domethënë në momentin që është kryer vrasja. Nuk është zhveshur më pas nga fëmijët. Ka disa detaje kontradiktore të paktën që kanë dalë. Jo, domethënë është historia e fejesës vajzës, është vetëm konflikt me djalin që ka ardhur nga e shtetit. Kjo është historia. Pyet hiç. Ja një sekond, Fredi. Në fakt e përmend. Po zoti Lila. Po, si ndjova ça? Jo, ideja është domethënë të qartësojmë pak sipas versioneve që kanë dhënë fëmijët. Në momentin që është kryer ngjarja, babai ka qenë i shtrirë, ka qenë i zhveshur, ka qenë duke dremitur apo në konflikte sipër ka ndodhur gjithçka? Jo, nuk ka qenë i zhveshur, ka qenë i shtrirë në kolltuk. Ka qenë i shtrirë në kolltuk, jo i zhveshur. Dhe zhveshin e kanë bërë, domthonë zhveshin hequr bluzën, si më thonë, e kanë bërë fëmijët pas ngjarjes, pas vrasjes. Pse e kanë bërë këto? I keni pyetur? Kanë dhënë një version? Pse e kanë zhveshur? Kanë dhënë një version? Nuk kanë dhënë version për këtë pjesë.
E kuptoj, a është kjo një detaj që ju ndihmon ju të hapni një pistë tjetër hetimore? Nuk e di në çfarë drejtimi? Po s'ka në isë, besoj të ketë në isë. E kuptoj. Në me thënë, konflikti final i vrasjes së babait, përveç versionit që ka dhënë vajza i fejesës, ka qënë konflikti që a i ka pasur me djalin për papunësin, apo jo? Po, a ditë që ka pasur me djalin, do për problemin e papunësis, që djali ishte papun, nuk punot. E kuptoj. Dua të kaloj tek Matilda, zoti Lila mund të më presi edhe pak për disa pyetje të tjera, po besoj ky është versioni që ka dhënë policia, ndërkohë nga krau tjetër e dua edhe zotin Lila ta kem paralelisht, sepse ju e dëgjuat edhe para pak që zonja Blerina, përveç se është në një gjendje të rënduar psikologjike, mbas gjithë kësaj ngjarje shumë tronditëse që ka ndodhur në familjen e saj, ka humbur bashkëshortin, ndërkohë autorët janë dy fëmijët, njëri prej tyre të paktën edhe tjetri bashkëpunëtor, ndihet edhe e pasigurt për jetën. Përveç gjendjes së rënduar psikologjike, ka pasur disa lajme në media sociale, është në marrë në mbrojtje nga policia, po zoti Lila mund na e konfirmojë, ndërkohë që unë kam edhe një herë Blerinën, shpresoj në gjendje pak më të menaxhueshme emocionale për të pasur mundësi të komunikojë me ne. Matilda? Po, Jonida, zonja Blerina tregoi që ka qenë në dhunë sistematike në atë familje, që prej martesës së saj e deri në momentin që i ndjeri ndëroi jetë. Pra, zonja Blerina ka 27 vjet martesë dhe si ajo dhe fëmijët e saj kanë qenë të dhunuar, gjë të cilën mund ta tregoj vetë zonja Blerina. E kuptoj. Në fakt, Blerinën do doja ta pyesja pak për këtë konfliktin që i ndjeri bashkëshorti juaj ka pasur me vajzën për fejesën e saj me një emigrant. Por edhe këtë konfliktin që siç na e konfirmoi zoti Lila, ai ka pasur atë ditë që është kryer ngjarja me djalin për shkak të papunësisë. Ju sigurisht që keni jetuar aty, dini detajet të këtyre dy konflikteve. Si ka qenë historia e fejesës së vajzës, apo edhe konflikti i kthimit të djalit nga emigracioni dhe papunësisë së tij? Sa i përket fejesës së vajzës, është shumë e vërtetë që kishte shumë konflikt, sidomos me gocën, sepse donte me patjetër që të bëhej ajo fejesë. Ndërkohë që vajza sigurisht që nuk donte, sepse ajo vazhdonte dhe studimet e larta dhe nuk kishte as njohje, as ky me djalin, as djali me këtë, dhe nuk është se kishte prioritet në këtë fazë të jetës së saj fejesën, ndërkohë që ajo ishte vetëm në vitin e parë të universitetit. Dhe që aty kishte konflikte, mos marveshje me tjatin, a i ishte natyra autoritare dhe a i ashtu nga kështë mbajtur gjithmonë, dhe më thënë, në zgudzoja do të hapja gojnë kur thoshtë a i, qëfar do loj vendimit merej. Kështu që ashtu do të vëzhdonte edhe me fmijet, donte të vëzhdonte. Dhe goca sigurisht nuk e pranonte. Pse donte ta fejonte? Dhe kjo zgjati shumë. Në kuptoj, pse donte ta fejonte? Kjo loj debati. Po, të vetëm ai e dinte se asnjë arsye nuk e kishte, ndërkohë që vajza studionte dhe ishte një nxënëse me mesatare 9.9. Dhe përveç se donte studimet, kjo kishte tjera qëllime, pas universitare, tjera, sepse kishte investuar tek arsimi dhe jati saj ishte në dieni se si po vazhdonte vajza e tij, por ai nuk e di pse donte ta merrte këtë kthesë. Sigurisht u nuk guxoja të thoj asnjë gjë, sepse unë kështu kisha aq vite që rria aty si e shtypur dhe e dhunuar. E shtypur dhe e dhunuar, ka pasur dhunë fizike, Blerina? Ashtu donë të timbante dhe fëmijët. Në momentin që kishte kundërshtim, nga ju të pak, në raportet që ka pasur me ju, ka pasur dhunë fizike? Me mua, pa tjetër, Mionida, pa tjetër, unë që kur jam futur në aderë, që vitet e para, trupi një më shumë rinë të inëzirë, se sa i bardhë lëkura. Po mirë, dhe si për Blerina, kur ju keni qenë një grua e re, dhe kuptoj pak a shumë se sa e vështirë është i dalësh kundër një burri që është i dhunshëm, kur fëmijët u rritën, më trego pak pse ishin të pafuqishëm edhe ata kundrejt babait, të tyre vajzën e kuptoj dhe kuptoj që autoriteti i babait mund ta mposhti edhe një vajzë 19 vjeçare, pavarësisht se ajo është e shkolluar edhe ka ëndra të tjera. Po djemt, pse nuk arrinin dot ta zbusnim pak të lloj konflikti, apo ta stepnim pak bashkëshortin në dhunën që ai ushtronte ndaj gjithë familjes? Po. Ashtu më ka menduar edhe unë, se mbase një ditë do arrin. Mirë, po fëmijët janë rritur në atë lloj ambienti, duke parë edhe mua, duke qenë gjithmonë në trysnin e dhunës.
nuk guxonin dhe herë kur i dilnin, gjendja e tij ishte tmerrsisht e keqe. Domethënë, nëse mua më kërcenonte, një herë i kthehej djalit sa të hapte gojen për të më majtur krahmuj, fuste duart në fyt. Domethënë, ishte me dëmos konflikti, se do t'ju vras, edhe do t'ju djeg thoshte të gjithëve, nëse njëri nga ne i kthehej për ta kundështuar. Edhe djalit. Ishte direkt me dhunë, nuk kishte fare komunikim. Do t'ju vras, do t'ju djeg, do t'ju pres. A kishte denoncuar ndonjëherë Blerina? Ju? Sidomos me mua e kishte të përditshme. Keni denoncuar ndonjëherë në polici që ky njeri është i dhunshëm dhe ju kishit nevojë për mbrojtje? Çfarë do lloj mbrojtje ishte ajo? Po, më ka shkuar ndër mend, t'ja bëj, po nuk ja bëja dot sepse kisha frikë. Po fëmijët. Kisha përsëri frikë nga ai njeri. Po fëmijët, që sigurisht mund të kishin pak më shumë mundësi ta denoncojnë këtë dhunë. Pse nuk kanë shkuar kur të denoncojnë dhunën e babait të tyre? Unë mendoj se vetëm nga frika, sepse ne ka mbajtur gjithmonë të shtypur, vetëm frika ishte arsye se nuk mund të shkonim të denoncojnim dhunën. Dinit ju diçka tjetër për konfliktet që ai ka pasur me djalin, për versa atyre që ka pasur me ju dhe me vajzën për tentativën për ta fejuar atë kundër vullnetit të saj? Ky konflikti që ka pasur me djalin, që me sa duket ka qenë sipas policisë, konflikti që ka sjell edhe përplasjen finale dhe aktin e vrasjes. Çfarë dinit ju për këtë debat që ai kishte me djalin e madh në Mosgaboj, me Hysen? Ai nuk është se kishte konflikte vetëm me X person të familjes, në këtë rast me djalin, me Hysenin, me gjithë son. Ai kishte konflikte me të gjithë pjestarët e shtëpisë. Ai nuk kishte konflikte vetëm nëse fol vetë dhe vendoste vetë, dhe për nëse fëmija dilte nga shtëpia dhe vonohej më shumë, flas për dy çunat, se unë goca s'bëhet fjalë për të dalë ndonjëherë, atij do t'i jepni në llogori, ku e pive kafen ose me këqëndrove. Do më thonë, konflikti aty mund të niste çdo minutë, çdo sekund. E kuptoj. Për gjëra nga më e kuptoj. Që s'kishte pse të ekzistonin problemet. Ishte natyra e tij e tillë dhunshme apo mund të kenë ndikuar gjendja financiare, financiarisht familja juaj? Unë kuptoj që ju jeni një familje që pavarësisht se keni jetuar në zona rurale, keni arritur të shkolloni fëmijët, edhe fakti që vajza ishte studente dhe donte e studionte në studime pas universitare, tregon që ju e kishit tej kaluar mentalitetin rural. O le të themi, nuk ishin fëmijë dhe kaq të mbyllur financiarisht. Si ishin raportet në familje? Do të thënë çfarë bënte kaq të fuqishëm? Jo, bashkëshortin tuaj. Unë mendoj se gjitha ky agresivitet që kishte ai nuk kishte lidhje fare me gjendjen ekonomike. Ai ashtu ishte i tillë, si tip skizofrenia, nuk e di se si ta shpjegoj, po ishte në ekstrem, dhe më thonë agresiviteti. Nuk ka lidhje fare me gjendjen ekonomike, sepse mund t'jeshtë edhe më keqë se sa ne ekonomikisht, dhe mund t'ja kalosh fare mirë me një komunikim modest. A i ishte ja t'il, nuk ishte lidhje me gjendjen ekonomike. E kuptoj. Sepse fëmijet kanë punuar vazhdimisht, edhe gjatë pushimeve verore, aktivizoshin me punë, nuk rrinin. E kuptoj. Pra nuk është si pasoj e mëspasje se një ekonomie. Absolutisht, ishte vetë individi i atil që e donte dhunën, e donte të shtypte, të dhunonte fizikisht dhe psikologikisht. A përdorte, do me thënë, Unë shpesh herë kam larë murin e shtëpis me gjakun e kokës që më çante në kokë, i kam të qepurat. Dhe nuk keni shkuar kur të dënotoni. Janë fakte në kokë, gunga. Nuk kam shkuar, është vërtet. Kam vetëm nga frika. E kuptoj. Alkoli abuzonte me substanca? Ai jo se nuk pinte. Po nuk ishte. Ai vërtet pinte, por unë mendoj se ai ishte ja till. Nuk ndikoi alkoli për të qenë. E kuptoj. Blerina, më the pak përpara që ti ndihesh e rrezikuar sot, ke frikë dhe do t'a pyes pak edhe zotin Lila, sepse kanë dalë disa lajme në media që ju jeni marrë në mbrojtje nga policia. Me sa kam kuptuar nga Matilda, kjo nuk është e vërtet, nuk ka një mbrojtje zyrtare,
po ma shpjegoni pak më mirë frikën që ju keni dhe raportet që keni me familjen e bashkëshortit, fakti që ju nuk keni qenë në varrimin e tij, nuk e di si janë tani raportet mes dy familjeve pas kësaj ngjarje të rëndë. Po edhe raportin që keni me vajzën e madhe, si ju keni edhe një vajzë të madhe të martuar. Dëgjoj, sa i përket përgjigjes gjysmën e pyetjes e dëgjova gjysmën jo. E përsërisim prap. S'ka asnjë problem. Unë se pa, unë se pa. Si janë raportet me familjen e bashkëshortit pas ngjarjes? Nuk dua të pronunsohem fare për këto gjëra. E kuptoj. Për momentin. E kuptoj. Po ju keni frikë dhe keni nevojë për mbrojtje, me sa më ka shpjeguar Matilda nga komunikimi që keni pasur me të, po edhe me ne. Po. Është shumë e vërtet. Kemi nevojë për mbrojtje si unë, edhe tre fëmijë të mi që gjenden atje. Pasi aktualisht ato kanë nevojë. Jonida. Po, po Matilda. Zonja Blerina ka kërkuar me herët, një avokat për fëmijët e saj dhe ndihmën e një psikologu që të mund të shojë gjendjen e tyre, emocionale dhe psikologjike. Për të dy fëmijët që sot duhet... Dhe këtë e kërkon prej emisionit të review, të ndaluar, po, të ndaluar nga policia. Ja më lërë pa kohë të flasë me zotin Lila, me që kemi mundësin të jemi paralelisht. Zotin Lila, ka pasur një lajmë sot në media që gruaja është marrë në mbrojtje. Është e vërtet kjo gjë, ndërkohë që ajo thotë, kam frikë për veten, kam frikë për fëmijët, kam nevojë që ata të kenë një avokat, kam nevojë që ata të kenë një psikolog. Çfarë masash janë marrë në këtë drejtim në dijenin tuaj dhe çfarë mund të bëhet për te? Avokati është siguruar, avokati është detyrim ligjor që të mbërret nga policia nëse familjarat ose vetë në personën e tim nuk kanë avokat. Dhe është saktuar avokat për rastin kur u morën në hetim dhe u pyetën si në hetim për ngjarjen e ndodhur. Vim si, nëse familjarët saktojnë avokat vetë e majnë vetë avokatin, dhe nëse s'kanë avokat vetë, saktohet kryesisht nga prokuroria ose nga policia. Këtë e kuptojmë pak a shumë si është ligji. Është menduar që të merret në mbrojtje zonja? S'ka pas një kërkesë për mbrojtje, dim që zonja është shoqëruar me policinë tek banesa natën, ashtu pastaj tha që do ikit tek familjarët e mi në Laç dhe ka ikur në Laç me në dinin time. A e kuptoj, po a keni, do të thonë ajo po kërkon mbrojtje për momentin dhe nuk e dim nëse kjo mund të quhet një kërkesë, pavarësisht se është publike dhe jo zyrtare. Kjo mund të konsiderohet kërkesë. Po, zonja Margarita që kam këtu, që është avokate, thotë kjo mund të konsiderohet një kërkesë. Po, patjetër. Po e konfirmon që ka probleme dhe ka frikë. Mund të punohet në këtë drejtim. Do të realizohet mbrojtja nëse... Do të realizohet mbrojtja, okej, po besoj kjo është një garanci publike e marrë në kohë të drejtë për drejtë. Dua t'i bëj dhe dy pyetjet fundit zonjës Blerina, me shpresën që sigurisht asaj do t'i sigurohet mbrojtja dhe ne do të mbetemi në kontakt me të. Matilda, është në gjendje zonja Blerina që të na përgjigjet me dy pyetjet fundit? Pa tjetër. Si janë raportet me vajzën e madhe, është njëra pyetje dhe a kanë qënë në dijeni që ka pasur armë në shtëpi, armë me të cilën është kryer edhe ngjarja, që si pas zotit Lila dhe si pas versionit zyrtar të policisë, ka qënë një armë pa leje që e mbante viktima në shtëpi. Përse mbaj kjo armë? Sa i përket raporteve me vajzën e parë, i kemi... Po Blerina të gjoj. Të them njëherë për vajzën, ishtin... Pa tjetër. Dy pyetje. Sa i përket raportit me vajzën e parë që është martuar, ishin raportet shumë të mira, normale, si që është prind fëmi, unë personalisht, me vajzën. Po babaj si ka pasur martuar me vajzën e madhe? Normale, të mira, komunikojmë.
babai, sidomos me dy vajzat, ato s'kan guzuar të dalin një herë në derë vetëm, as në dyqan, as gjëkundi, një lojë si jonë, të shtypura. S'bët fjalë që të flisnin as me i komshia, apo diku vëdëm shkollë, shpi dhe kokën ullur për tokë. Gjithmonë që në vegjli dhe këshu janë rritur. E kuptoj. Ndërko, prezenca e armës në shtëpi, po. Përse Indjeri ka pasur një armë në shtëpi dhe a ka qënë kjo një kërcënim serios për ju vazhdimisht? O le temi një nga faktet ju ka bërë të ndjenit friksuar prej ti. Tani e friksuar me një njëri që të rrezon dhe të kërcënon për jetën çdo minut e lidh direkt muhabetin të këtë kërcënimi, pa dyshim që kanë frikë dhe fëmijet. Sa i përket asaj të qenur të armatosur, a i punon të si që tha shroje dhe e mbante mbas edhe për arsyet e veta. Por që frikën ja kishim që gjithë të jemi të sinqert, ndaj mbas e arriti kjo punë deri këtu. Një njëri që është i armatosur edhe frikën ja ke, edhe agresiv, edhe i dhunshëm, edhe autoritar. Ta kuptoj. Lerina, keni arritur të komunikoni me fëmijët kur morët vesh ishin ata autorët e ngjarjes? Jo. Jo, vetëm e çunin e madh që erdhi vetë policia dhe më tha. Më tha ca sendet e ti personale, mami tha unë do shkoj, unë nuk e kisha iden. Dhe dy fëmijët e tjerë as nuk mi lanë të shifja, as të ju merë një gjërat e tyre personale. Dhe vetë se kuptova, sepse unë isha vetë aty në polici, më kishin marë aty. Dhe nuk i pash dhëtë, vetëm djalin e parë. Mëse kuptoj. Kur kuptuat ju që ishin fëmijët që e kishin vrarë babajnë? Dhe si e morët vesh këtë detaj të rëndësishëm? Unë aty kur me morën, oficeri me dzorën nga dhoma që isha aty në qëli të dhoma të vogla, dhe ajde tha të oficeri do japësh një deklaratë. U futa aty mora vesh që zojnë, tha këshu fëmijët e tu, tha e ka vrarë djali i madh, dhe aty mora vesh të gjithë historinë. Kishit pasur dyshime në ndonjë moment, në një gjurmë në shtëpi, kur jeni kthyer, dhe me thënë, apo gjithë shka ishte... Nuk... Unë kam parë goca ishte si e tensionuar, them të drejtën, gjatë edhe këtyre ditëve, por mendova se nga njëra anë janë mësimet, nga njëra tjetër, nuk po kuptoja, ato gjithë shka e kanë vetë, dhe më thënë, e kanë projektuar, e kanë realizuar, dhe unë vetëm në polici e mora veshtë. Aty, kur më ka thënë oficeri policisë, ato më kanë vënë djeni, se kush e ka kryer vrasin dhe si e kanë kryer, dhe aty kam suar gjithë shka. Kishin marrëdhënie të ngushta, besoj, motre vla, edhe Hyseni, edhe Hygerta, po, besoj edhe me Amarildon. Po, unë që të katër fëmijët kishin marrëdhënie shumë të mira, sepse mendoj unë nga që ai ishte shumë autoritar dhe këto mbase duke i tregu njëri tjetër edhe ndodhit gjatë fëmijërisë. Mendoj se kjo kishte bërë që të ishin shumë të lidhur, sepse pa dyshim gjithë vlezër dhe motra shkojnë mirë, po kjo i ka bërë që ato t'jen më unik, nga që... Po, ju keni qënë besoj afer me fëmijët në një brënda raporteve normalet lidhura që ka një nën me fëmijët e saj. Kishit dëgjuar në njerë që mund të shkonin dëri këtu? Për këtë shqetësim që i bënda ta ti ishin shumë të lidhur me njëri tjetërin, ja. Ja, ato shqetësoshin se herë mas herë kur shfaqe i dhuna e këshu, dhe më thënë se si, po që të shkon të puna deri këtu. Nuk e mendoje ndo njëherë. Edhe një pyetje të fundit, vajzën e madhe, që ju e keni martuar, më shpjegove pak për para, që edhe ajo ka qënë pjesë, kësa i dhune sistematike që ka qënë në familjen tuaj, sa kanë dikuar babaj për ta martuar, si është bërë martesa e saj? Tani, përsa kohë ja kalon mirë atje? Po e keni martuar ju? Mirë është... Ka pasur presion për të martuar ajo? Po. Nga babaj? Njësoj, si shdojnë të fejon të vajzën e vogël? Tani, po, në fakt, mund të quaj se ishte...
mund ta quaj se babai njite në fakt. Babai njite dhe babai vendosi. Po situatën të cilën u fejua vajza e madhe mbase vendosi babai, po vajza e madhe ishte edhe një moshë më madhore se sa është kjo e vogla. Dhe nuk ishte rezistencë në atë rast, dinte dhe vetë. Po, po, sepse po, ishte në tjera rrethana. Në kuptoj, dhe konfliktin e fundit me kalon mirë, konfliktin e fundit me djalin që ka ardhur nga Italia, kishte domethënë detajet apo çfarë mund keni parë ju në konfrontimet e tyre për papunësinë e tij? Dëgjon, siç e thash, konfliktet e fundit disa ditë pak më parë, ja, një ndër ato ishte se ku kishte pirë kafe dhe ky ishte shoqëruar me një komshi, pse duhet të rrish ti, thoshte çunit me atë. Sepse ne rrinim gjithmonë si të veçuar, si të shkputur nga realiteti, pa patur hyrje dalje, sepse ashtu donte ai. Edhe një ndër këto e kam dëgjuar. Po ashtu mund t'i thoshte çdo ditë për shumë gjëra. Nuk përfundonte, si ka filluar në atë moment, sepse nuk kam qenë debate në dhunë fizike. Gjithmonë? Shpesh? Po, nëse nuk do i nënshtrohej, nëse nuk do heshtësh ose nuk do i nënshtrohej, patjetër. E kuptoj. Blerina, e dëgjuat besoj edhe zotin Lila, i cili tha në qofse do të ketë nevojë për mbrojtje, ne do ta sigurojmë mbrojtje. Ndërkohë që ju kur policia ju ka shoqëruar për të shkuar tek familjarët tuaj, nuk i keni kërkuar mbrojtje në ato moment. Sot keni nevojë për mbrojtje. Dhe mund ta themi me plot gojën të artikulojmë që kjo është një kërkesë për mbrojtje, apo jo? Pa dyshim që është një kërkesë për mbrojtje dhe është një kërkesë për të patur me dhe mos fëmijët e mi një avokat. Zoti Lila tha që do të kenë avokat si pas ligjit, si avokat përfunduan nga një... kryesisht, me sa kuptoj, të paktën deri një moment tjetër, se u garanton ligji një avokat. Sepse ato përfunduan nga burgu sërish po në burg dhe kanë mëse të domosdoshme, por edhe për ndonjë psikologe, sepse gjendja pa dyshim që është shumë e rëndë, jo vetëm e imja, por edhe atyre të treve. Po zoti Lila më tha pak përpara, në qofse ka nevojë për mbrojtje dhe ka rrezik, ne do t'ja sigurojmë. Ju keni kërcënime apo keni vetëm frikë? Keni pasur ndonjë shenjë për ndonjë kërcënim apo është thjesht frika për shkak të gjithë dinamikave? Për shkak të gjithë këtyre dinamikave, unë jam shumë e tronditur, jashtë zakonisht shumë, nga gjendja emocionale, nuk e di. A kuptaj. Mirë, zoti Lila, besoj është e qartë, zonja ka frikë për jetën, përveç se ka nevoj që fëmive t'ju garantohet një psikolog, vinë nga një dhunë sistematike, po këtë do të kemi mundësi ta diskutojmë mbase në ditët e tjera dhe me kontaktet që ne mund të kemi me zonjën apo me autoritetet. A do t'i thuash zonjës diçka të fundit, zoti Lila? Një garanci institucionale për jetën e saj? Atëherë, në çdo moment që ajo shikon rrezik, shikon probleme, është numri 129 i policisë. E gatshëm gjithmonë që ta ndihmojë dhe t'i vë në dispozicion për çdo problem që ka ajo. E kuptoj. Kjo është ndihma që ju do t'i jepni, me sa kuptoj. Matilda, faleminderit. Në qoftë se ke diçka të fundit për të shtuar, edhe sigurisht që dua ta lë të lirë zonjën Meta, duke mbajtur kontakte sigurisht më pas me të. Nëse ke diçka të fundit për të shtuar apo ndonjë familjar nga familjarët e zonjës që do të shtojë diçka? Faktikisht un kam që prej mëngjesit që jam me zonjën Blerina, familjarët janë gjithashtu të tronditur nga gjithë situata dhe nga gjithë dinamikat e ngjarjes. Për momentin nuk duan të prononcohen, pasi duan që gjithçka ta tej kalojnë, pastaj të flasin për mediat. E kuptoj, edhe krejtësisht e kuptueshme. Të falenderoj ty edhe sigurisht zonjën Meta që për shkak të kësaj ngjarje që ka marrë vëmendjen e të gjithë publikut, por edhe për të kërkuar mbi të gjitha garanci për fëmijët e saj, të paktën garanci për gjendjen e tyre psikologjike dhe mbrojtjen e tyre ligjore dhe garanci për jetën e zonjës, pranoi që të fliste publikisht me na.
Dua të shkoj pak në publicitet e më pas të kthehem me panelin për të diskutuar tani më mbi disa detaje që sigurisht janë reale, zyrtare nga policia, nga zoti Lila dhe gjithë dinamikat e familjes të cilat i tha vet me gojën e saj bashkëshortja e të ndjerit Plumb Meta. Tani ka pak publicitet.